kërkuar, kanë pasur mundësi që të japin deklaratat ndryshme, a janë penduar për eskalimin e situatës, pra mënyrën se si shkoi rrodhi e gjithë ngjarja, apo qëndrojnë të pandryshuar në mendimin e tyre që ndoshta mund ta përsërisin si veprim? Ajo që kemi parë deri më tani nuk ka ndonjë pendim nga të arrestuarit, të cilët madje mund të gjykohen për prishjen e rendit dhe secilisë publike, sipas Kodit Penal të Republikës së Kosovës, por që nuk ka pasur ndonjë reagim të tyre se të njëjtit janë penduar dhe se nuk do të përsëritin organizimet e tilla. Ne presim që do të ketë organizime, ndoshta edhe në ndonjë pjesëmarrje më të madhe, por që në fakt duhet të përmend një çështje që në aspektin e sigurisë nuk do të shërben të procesit gjyqësor në Hagë, çdo protestim në nivelit të tillë, sepse neve duhet punojmë në mbrojtjen e dëshmimin e situatës reale të luftës, duke sill prova dhe argumente dhe duke bërë gjithçka që të vërtetojmë se lufta e shtrishtimtarëve të Kosovës ishte e pasur dhe nuk ishte krime për cilat pretendon kjo gjykatë, dhe jo përmes protestave dhe përmes fyerjeve dhunës apo edhe përmes linçit. Nga ana tjetër, deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Blerta Deliu sot në kuvend ka paraqitur se situata në Kosovë brenda për brenda Kosovës po dhe jashtë territorit të saj në kufi vion tepër tensionuar, jo vetëm rreziku jashtëm, po tani edhe së brendshmi Kosova ka shumë probleme për sa i përket sigurisë. Ndani të njëjtin mendim, si ta marrim komentin e saj? Në fakt, ajo që është faktike dhe që është e padiskutueshme, situata e sigurisë së Kosovës shumë e rëndë, sidomos për shkak të përpjekjeve dhe tendencës së Serbisë për eskalimin e situatës së sigurisë, mbështetjes së saj nga Rusia dhe strukturat ruse për eskalimin e situatës sigurisë, sidomos në pjesën e veriore të Kosovës. Gjithashtu situata e sigurisë Kosovë ka mund të themi ka degraduar edhe në aspektin e krimit të organizuar. Kemi pasur vetëm ditën e mbrëmshme dy vrasje, njëra vrasje është njëra prej tyre ishte edhe gruaja e bashkëshortit të ish këshilltarit ish presidentit të Kosovës Bexhet Pacolli. Do të ndalemi pak se si ka qenë gjithë kjo situatë dhe çfarë ndodhi në këtë krim të organizuar ditën e djeshme që ka mbetur e vdekur e ndjera pra, dhe ndërkohë ishin të kanosur edhe dy fëmijët e zotit Naim Musreli, i cili është shprehur se fëmijët i ka fshehur ndër të tjera për të mos u rrezikuar jeta. Ndërkohë grua nuk arriti që ta shpëtonte. Po. Ishte shumë e vëmshme kjo që ndodhi. Kemi një grabitje të armatosur, me çrast nga kjo grabitje kemi edhe një viktim dhe kemi pa ashtu të rrezikuar seriozisht dy fëmijë dhe një burr. Vërtet, këto pamje në Kosovë ka kohë që nuk kanë qenë, është një shqetësim serioz i degradimit sigurisë nga fakti se tani më ekziston rreziku që qytetarët të mund të rrezikojnë nga grupe, banda të cilët nuk kursejnë asjetin kur është në pyetje grabitja. Këto ngjarje nuk kemi pasur rastin të shohim të kaluarën, por në fakt është një tregus i qartë se institucionet e zbatimit të ligjit duhet të marrin të gjitha masat e nevojshme fillimisht për të siguruar për mund të themi a është mësuar më tepër, a ka më tepër detajet kësaj grabitje që është tentuar të bëhesh ditën e djeshme, si nisi dhe ku ka zënë fill, ndoshta në bazë të deklaratave të policisë apo edhe të zotit Musreli, për të mos bërë edhe lapsus, Naim Musreli ish këshilltari i Bexhet Pacollit. Në fakt, ne i referohemi asaj të cilën ka raportuar Policia e Kosovës. Policia e Kosovës ka raportuar se dy persona të armatosur kanë grabitur një familje ku ishte bashkëshorti gruaja e tij dhe dy fëmijët, dhe pas grabitjes ata kanë qenë në makinë. Ata ishin në makinën e tyre, janë ndaluar nga dy persona të armatosur, ju janë marrë gjërat me vlerë, paratë dhe gjërat e tjera me vlerë, dhe më pas me siguri për shkak të reagimit të njërit nga personat e rritur që këtë rast gruas së këshilltarit ish presidentit të Kosovës Bexhet Pacolli dhe njëta për shkak plagëve të marra kishte ndruar jetë nga lumbat që kishte marrë nga personat e cilët kishin grabitur ata. A lidhej kjo gjë me ndonjë historik familjar të kësaj familje apo ishte diçka e cila ishte rishtazi, ndodhi rishtazi? Është vështirë të flitet deri më tani për ndonjë motiv tjetër, pas asaj që Policia e Kosovës ka raportuar se kemi të bëjmë me një grabitje dhe më pas edhe vrasjen e personit të cili është grabitur.
këtu është edhe shqetësimi serioz, nga se ekziston rreziku që të kemi grupe të cilët operojnë Kosovë të armatosur, grabitin dhe rrezikojnë jetën e shqiptarëve të Kosovës. Ky vërtet është një lajm i tresht, nëse në Kosovë tani më kemi persona të armatosur të cilët akoma nuk janë arrestuar apo kapur nga policia e Kosovës dhe të njëjtit janë të rrezikshëm edhe për shqiptarët. Kjo situatë, të cilën ju e quani si një situatë rreziku dhe kanosje për sigurinë e gjithë qytetarëve të Kosovës, a ka ardhur në shtim me vitet që ne po jetojmë, pra në 2-3 vjeçarin e fundit, apo ka qenë një situatë e cila kështu ka qenë gjithmonë, sepse nisur dhe nga zhvillimet e fundit duket sikur ja faturojmë vendeve të tjera, Serbisë, Rusisë e tjerë të gjitha këto incidente, por ndërkohë këto ndodhin brenda për brenda Kosovës. Këta eksponent dhune, eksponent të rrezikshëm, janë eksponent të brendshëm apo të jashtëm? Në fakt, kjo është një eksponent i brendshëm. Ne kemi parë që kjo nuk ka të bëj asesi me zhvillimet të tjera, thjesht kemi të bëj me krimin organizum, kemi të bëj me personat të cilet të janë brenda të Republikës Kosovës, për të cilet për momentin janë të panjohur, mund t'jenë qytetarë shqiptarë, sërba po të tjerë, mund t'jetë nga vende jashtë Republikës Kosovës, por aja që ditë se të njëtit kanë arritur që të kenë në posedim armë, dhe të rrezikojnë qytetarë të grabisin dhe më pas. Ju mendoni që këta eksponent kanë përfituar nga situata e nderë e Kosovës me Serbisë që të marrin territor brenda për brenda vendit? Mund të them që ju e dini që ka një pakënaqësi serioze të policisë Kosovës sa i përket qasjes që ka qeveria e Kosovës dhe mund të themi që ndoshta edhe performanca e policisë Kosovës ka rënd dhe grupet kriminale mund të shfrytëzojnë këtë performancë jo të mirë policisë Kosovës për shkak zhgënimit të tyre me institucionet e Republikës Kosovës në detyrimet që ka qeveria e Kosovës për policinë e Kosovës dhe mund të shfrytëzojnë. Mund të shfrytëzojnë të gjithë situatë. Mirë, ne këtu do të mbyllnim me zotin Bedri Elezi komunikimin e drejtë për drejtë nga Kosova, duke përshëndetur dhe falendëruar për gatishmërinë e tij që ka për të na raportuar çdo ngjarje që ndodh në Kosovë. Bashkë ndajemi këtu, miru takofshim në edicionin informativ.